Qytetarët e Kosovës me një vot masive i dhanë mbështetjen më të madhe dhe ndonjë partie në Kosovë deri më sot, koalicionit të drejtuar nga Albin Kurti. Besimi i madh shoqërohet edhe me pritshmëri të larta. Zhvillimi ekonomik dhe punësimi janë kërkesat kryesore të qytetarëve të Kosovës, të cilët renditen ndër më të varfrit në rajon. E me këtë prioritet, më 22 mars Albin Kurti mori drejtimin e qeverisë. Postet më të larta të shtetit i mban koalicioni i drejtuar prej tij, presidencë, parlamente e qeveri. 17 mbledhje qeverie janë mbajtur gjithsej në 100 ditët e para të Albin Kurtit kryeministër. Vetëm në mbledhjen e 11 arriti të bënte publike dhe miratonte programin qeverisës. Edhe pse për Albin Kurtin dialogu me Serbin nuk ishte ndër prioritetet në këto 3 muaj, ai zuri peshën kryesore në marrëdhëniet ndërkombëtare. Kritiki vazhdueshëm me paraardhësit për takimet e Vučić pa kërkuar ndjesë më parë për krimet në Serbi. Kësaj here është vetë Kurti që po kritikohet nga kundërshtarët e tij politik për të njëjtën gjë. Qëndrime pro dhe kundër kritike dhe vlerësuese ka sa i përket agendës së Kurtit në dialog. Agenda diplomatike ishte intensive, po vëmendja ishte te dialogu, pasi liberalizimi i vizave, të cilën presin dhe dëshirojnë qytetarët, ende vendimarrja duket e largët. Shkarkimi i 12 ambasadorëve solli mjaft reagime. Për qeverinë ata ishin temëruar politik, por kritikët thonë se shkarkimet në blok shkaktojnë probleme në marrëdhëniet me partnerët, pasi ata i shërbejnë Kosovës. Edhe këtë 100 ditësh kreu i ekzekutivit nuk ja la keq shkarkimeve dhe emërimeve në bordet e ndërmarrjeve publike. Ndërkohë inicioi koncept dokumentin për çështjen e pasurisë fituar në mënyrë të pajustifikueshme dhe fillimin e hartimit të procesit të vettingut, një prioritet i Kurtit, por që për nga mënyra se si u konceptua pati shumë kundërshtim nga organizatat jo qeveritare. Ndonse ka një stepje nga shumë kush, konsiderohet si nisje e mirë. Ka akuzuar për ardhësit për emërime nepotike, por si ka shpëtuar as ai punësimit të afërmëve të deputetëve apo funksionarëve të partisë së tij. Kurti ka justifikuar se janë emërime profesionistësh dhe jo familjarësh. Menaxhimi i pandemisë ishte një tjetër prioritet. Përtej akuzave dhe kundër akuzave, tashmë gradualisht ka një përmirësim të gjendjes edhe në menaxhimin e COVID-19. Vaksinimi, edhe pse me ritme të ngadalta, po ecën. Thuhet se janë arritur marrëveshje të mëdha për marrjen e vaksinave nga Pfizer, por nuk ka një agjendë publike se kur ato do të mbërrinë në Kosovë. Shumë vende janë solidarizuar me Kosovën, e cila ka ritme të ulta vaksinimi, duke dhuruar dhe mira vaksina. Së fundmi, qeveria e Kosovës miratoi vendim të mbuloj kostot e primit të sigurimit kufitar për të gjithë emigrantët që vinë në Kosovë deri në fund të vitit 2021, e ndërsa pritshmërit janë të mëdha për qeverinë Kurti, historia e qasjes së tij kritike ndaj paraardhësve për mënyrën e reagimit ka lënë gjurmë të shumta, natyrisht dhe syri kritik është gjithnjë më i vëmendshëm.